Brahma, ju përshëndes dhe ju ftoj si çdo të premtet na ndiqni në premierën e emisionit TV Arkiv. Në kërkimet tona arkivore jemi diku nga mesi i dytë i viteve 70 dhe na shfaqet një shoqëri kulturore. Ajo është shoqëria Drita nga Livadhia, nga zona e Strugës, pra nga liçeni i Strugës që ne e duam aq shumë. Për shfaqjen tonë të parë të një emisioni, të një reportazhi për fshatin Delogosht, pikërisht na doli kjo shoqëri. Dhe njëri nga krijuesit e kësaj shoqërie, na mori të na lajmëroi dhe thoshte jam njëri nga themelusit e shoqërisë kulturore Drita. Atë e kemi sot në studio. Është profesor doktor Nebi Dervishi. Mirë se erdhët në studio. Ju faleminderit. Spari ju përshëndes dhe u përgëzoj për këta nisma për t'i shpërlosër këta vlera shumë të rëndësishme nga arkivi juaj. Unë rastësisht ndoqa një emision për Dologozën e vitit 1976 në YouTube dhe aty ajo më ngjalli shumë emocione sepse gati jo gati, po pjesën dërmuese të tyre i njohë dhe kemi bashkëpunuar dhe kemi punuar bashkë. Në fakt... Të shifet që kishë pasur një aktivitet të plot kulturor, nga një shoqëri kulturore të quajtur Drita, e cila juve i njëri nga themeluset e kësaj shoqërie. Në fakt... Më trego pak për historikun të lutë. Në fakt... Ky emisioni që emituat ju nga arkivi është i shkollës së Dologozhës. Po, pikërisht, po. Kam krye edhe unë shkollën atje, 8-vjeçarën. Dhe sa i përket shoqërisë Drita, fillet i ka nga viti 1969. Pas, ato vite ishte një grup entuziastësh, ne ishim nxënës të gjimnazit viti parë, viti dytë të Strugës, dhe të iniciuar të nxitur nga shoqëria Migjeni që formua një dy vjetë më herët, edhe ne vendosëm që të shkojmë gjurmëve të... Kushe formoi shoqërinë Migjeni? Shoqërinë Migjeni ishin po ashtu një grup entuziastësh në krye me Skënder Ahmetin, me doktor Shefqet Polozhanin, edhe shumë të tjerë të animosuji në Hakë, po në Strukë. Dhe pikërisht ato në nxitën ne të shkojmë gjurmëve, bile kjo shoqëria Migjeni u formua në prag të shënimit të 500 vjetorit të vdekjes së Gjergj Kastriotit, Skënderbeut, dhe ato përgatitën një program kushtuar kësaj në gjarje të rëndësishme. Po ashtu më duket nga mesi i mujt të torë të vitit 1968, shëqëria Migjeni inqizoj një 17 këngë në Radio Shkup, bile duete, sole këndim, dhe një vale ishte në bestirë, dhe kështë, po më shumë Migjeni kultivon të këngën qytetare, ka ndo një këngëtar që e njojmë, sigurisht në radio duhet jenë në Shirita. Po, si jo, kjo Mirdita Hani ishte tani jeton në Prishtinë, po
ka dhe shumë të tjerë si Gafur Recepi, po ashtu këndej në shkup ka jetuar, të shumë duket është indjerë, dhe plot të tjerë, po shumë që ishin ato... Shoqëria kulturore Drita nuk kishte vetëm këngë valle, kishte pjesë teatrore ku juve keni marrë pjesë, në Livadhje kishte qendrën. Konsoliduam si grup kështu, ishte në vitin 1971, ku në fakt pastaj bilem kujtohen këngët, vargjet e një këngë kushtuar Dritës, Dritë më Dritë e Livadhis, Dritë qo shpirtin e kësaj rinis, shkull prapa mbetjen shekullore në këto ditët e liris. Ishte këngë kështu e atyre viteve. Në fakt në kuadër të shoqërisë Drita, më shumë ne si fidanishte e kishim shkollën të vjeçare, në më thonë, po shumica e nëzënëzve ishin nga Livadhia. Edhe këto që punonin, për shembull arsimtarët, ishin shumica nga fshati, po njëherit ishin edhe antarë të shoqërisë Drita. Po, ju bjen dirigent. Mund t'a shohim një material muzikor që kemi ndarë edhe rikthejmë në studio. Pa tjetër. Shkollën e Dologozhës e kemi pasur fidanishte të kantarve, të valtarve, të artistve të ri, pasi që në kuadrë të shoqërisë Drita ekzistonte jo vetëm grupi këndus, valzus, ishe edhe grupi dramatik, pastaj grupi valtarve, femra dhe meshkuj. Pra, atje pregatiteshin, para pregatiteshin. Kush ju kujtojnë, mi tregoni? Po, të tre... Mësusët kush ishin njërës, edhe kishtë në fisarmonikë? Aje me mandolin, që ishte ullheqës, ishte Natmir Beqiri, nga fshati Koroshish, po përndryshe dhëndër Livadhije. Po, të rishte për shumë të vijen aty. Pastaj, aje me fisarmonikë, me dajre që ishte, ajo është Mefit Shabani nga fshati Kalishtë. Tjetëri Mefit Zharmonik që ishte, Ullur.
Ai ishte Shukri Zyberi, arsimtar i biologjisë, përndryshe edhe ky dhëndër livadhi. Po, dhe ai tjetri, po ashtu nga Kurëshishti, Beqiri mbi emrin, po është i ndjerë tani, dhe ato e kishin... Ta, nuk ishin mësues të muzikës dhe jo, asë njeri, pa, aty ishte, por natyrisht që ishin të organizuar, kishin për shembull. Ashtu ishte sistemi atëherë, që një pjesë e tyre, në më thënë, fondin e mbuloshin me, me orë kështu, për shumë i biologjisë, po mirë të pjesë edhe në korë. Një ditë në javë, pa tjetër të punonte me korin. Me korin. Po. Në më thënë, kush kishte një lojë afiniteti artistik po. Në muzika, po, po. Kudo qoftë, juve kë grup kishit? Unë e kishe grupin dramatik. Dramatik. Po, me po, dramën. Po, ju sishit mësues të kjo shkollë? Jo. Jo, unë kam qenë nxënës aty, kam mbaruar gjimnazin, realitet 8-vjeçaren, në vitin 1968. Yeah.
këto vajzat bile më kujtuan ato se janë që të trija, edhe ajo që këndu, ato dyja që kënduan duet, po edhe e para është me emrin kështu Loga, Edi Belloga. Ajo e dyta ishte Merita Reçi. Pastaj ato duetin që kënduan ato ishte Adisha Dervishi dhe Merita Reçi. Dhe pastaj grupi, do më thonë, kjo Merita përsëri këndoj këngën e katërt, Merita Reçi. Me korin. Po me korin. Kështu që kur në dëgjon këto tinguj, këto zërra të mrekullueshëm, të para 25-6 vjetësh. Edhe valja. Po. Ne thashë se Shoqëria Drita, për shembull, pasi mori hovë në vitet 70, domethënë 1972-shin e regjistruam dhe kemi marrë pjesë në të gjitha festivalet e muzikës. Pikërisht këtë desha ty. Dhe kemi marrë ishte më së fundi një shoqëri e njohur zyrtarisht. Po. Dhe që kishte një aktivitet të rregullt, sepse dhe shifet që është edhe disiplinuar, e mirë organizuar. Bile, në shoqëri kishim edhe më shumë disiplinë. Ashtu, më shumë se në shkollë. Jo, më shumë se në shkollë. Përndryshe se aty ishin falë disiplinës, në më thonë një kujdes të veçanti kër kushtoshim disiplinës, moralit, pasi që shoqëri fshati. Qendrën e kishit në Livadhi. Po, në Livadhi. Po, vinin dhe nga fshatrat e tjera, bënin prova. Pa tjetër, vinin, kishim neve antarë, edhe nga Dollëgoshti. Kishim edhe nga Koroshishti, kishim edhe nga Struga, nga Veleshta, nga... Kishit një repertor të regull që jep një të shfaqe në... Pa tjetër, për shumull, se historiku i Shoqërisë Drita është e dhimshme. është e dhimshme se pas demonstratëve dhe 81-shit, neve ju vetëm që na diferencuan, por edhe në umbyllë shoqëria, dhe më thonë aktiviteti. Kështu që, deri në vitin 1990... Se ju diferencuan? Po, diferencuan kise... Kishtë të bënte me shoqërin? Po, shoqëria si... Jo, ne jo se bëm një delik në një vepër kështu, por në vitin 1979 shkuam me shoqërin në një turne në për Kosovë. Kosova ishte në kuadrë të Jugoslavisë. Mirë po, ati e morën atë si pretekst, dhe me thonë që pse shkuam në kundër vullnetit të komitetit, shkuam në të partisë, në parti i vendoste. Dhe ne shkuam, dhe më thonë, dhamë koncerte në Mushtisht, atërë në Mushtisht ishin këto dy kanktaret, Shyrete Beluli dhe... Në një farë mënyre si i redentist ju kanë futur. Po, ashtu. Bile, më kujtohet kur dhamë një koncert në Suarek dhe në Mushtisht, aty ishin edhe këto dy kanktaret, pa ishin të reja atërë. Më kujtohen si sot në atë salën. Dhe një koncert e dhamë në Viti dhe një koncert e dhamë në Preshev në 79. Edhe si u këthym për atje, pastaj edhe na... Shpar kishit dënime serioze kështu apo? Po, na priashtuam për punë, pra e sonë gjumnaz ishim edhe kryetarin e shoqërisë, Ali Riza Loga të ndjerin. I larguan nga po? Sa zgjati kjo? Po, 10 vjetë. 10 vjetë? 10 vjetë në qitën. Në ishen pa punë? Po, pa punë, pa punë. Pse kini kënduar këngë dhe valë? Po. Vetëm ishim vite, vërtet vite ku kultivoj tradita. Bile kujtohet një incizim, shpesher incizonjim edhe me televizionin e Shkupit. Kjo duhet tjetë nga të parat incizime. Kjo është ndërt pare, kjo është ndërt parat. Jo, ka edhe më herët. Bye.
Kjo është gjetur? Ja, ka pasur edhe më herë, më kujtohet që vigjin atëherë, për shembull 73-shin, 74-shin, se jo vetëm në koncertet e bavarura. Kush gazetar ka qenë? Zënja Feti ishte pak më vonë. Zënja Seferi po, dhe ka qenë ndërt paret. Sefer Musliu. Po, Sefer Musliu. Ka qenë ndërt paret. Po, këta kanë qenë. Të lutem, i shpjego pak ato fotografit. Unë e kështu rastisht të mora do fotografi, po ka me mija fotografi. Unë e kështu me të shpejt të shpresuar se dë gjithë diçka nga Dasma Strugane, se kemi incizuar të objekti vjetër, Dasmën Strugane, me shëgjërin drita. Një autobus njërës kemi ardhur nga Struga, tërë ditën kemi të objekti vjetër. Ka mundësi të jetë, por akoma nuk... Jo të gjitha dhe ne kemi mundësi të nxjerrim. Vetëm njërë u e imitua, po me gjas, unë nuk e kam parë, po e ka imituar edhe televizioni Prishtinës, se ishte atër Huazimi. Po, po, këmbimi që bani. Këmbim, po. Dhe ka të ngjarë, nëse nuk e gjejmë këtu, dhe ta kërkojmë atje, inshallah. Shpresa vdes e fundit, po. Sigurisht, sigurisht. Se ajo nuk përsëritet. Dasma, me të gjitha tiparet të një dasme strugane tradicionale, do me thonë, si me fejese. Erdhët këtu në Shkup e inqizuat, në objektin e vjetër. Të objekti vjetër atje në Karposh. Në Karposh. Po, tërë ditën kemi, do me thonë. Vagimantë. Po, e mbajmen se ishte vërtet... Gjarje madhe. Gjarje madhe, një shoqëri fshati, në më thonë, dhvija aty, po... Njët Livadhia me dritën, se dhe unë kam bërë reportaj me vënd të festivali që bëhe në Struga, këngje ho në Mosgaboj. Po, këngje ho. Dhe gjithmonë më kalëm për shqypjen se ka Livadhe të bukra dhe s'kam qenë kur. Ka Livadhe vërtet? Ka Livadhe, po janë në periferit të fshatit. Emrin e ka shumë të bukur, Livadhi. Në fakt, i thuen të thonat, atje është janë Livadhe të epërme dhe të poshme. Dhe dritë dhe Livadhi. Dhe dritë dhe Livadhia. Në fakt, këtu kam disa fotografi, këtu është një kujtim nga... Dretoj pa nga kamerat, lutëm. Një kujtim nga... Nga turneu që patëm në Kosovë në vitin 1979, që pas taj në u akmurën. Në basë kësaj është? Po, është një vizit të shpela e Gadimjes. Ka qenë në qeshorë të vitin 1979. Këtu është një foto, pasi vinjen këto grupet turistike të jashme në hotel Biserë në Kalisht. Shkonjim nga ti tërë mujtë e verës, shkonjim jep njëm koncerte për turistet atje. Janë do pamjët të valëve kështu, po priteshin jazëkonisht mirë nga turistet e huaj. Sidomos Gjerman, Holandez, Francez e kështu. Po juve pas keni qenë ndërkomtar. Po, këtu janë disa foto të sesionit dramatik, dhe më thonë pasi që eksistant edhe drama aty, ku është një foto e dramës si kur tisha djallë nga Akis Tërmili, me cilën konkuruam në gara republikane të dramës në Koçan, ku në një konkurencë të fort zunë vendin e dytë në republikë atëherë. Me gjithë se ishim amator, por në faktë u përqyrë jashtëzakonisht edhe nga komisioni profesional murëm mjaftë kështu. Ju e u dhishtit grupin e dramës? Po. Luanit edhe vetë? Se zakonisht ka lujt dhe vale dhe kanë kënduar doktor, profesor? Jo, unë isha si amator kështu, si regjizor i saj, por po. Shumë bukur. Pastaj këtu kemi një foto të vitit 1976, do i nëcerte dasme në manastir, në festivalin folklorik që mbaje tradicionalisht në manastir, ditët e i lindenit në fakt, ku po ashtu morëm 2 çmime të para, në valet dyshe, dhe në
si instrumentalist popullor të daullës, po dhe në valet dyshe. Jashtëzakonisht mirë, këtë dasmën strugane, që disa pjesë i dhamë në manastirës, nuk mundeshte, kurse në këtu në Shkupe inqizuam gati krejt komplet, me gjitha ato rritet e përcjellës, e të fejesës, e të ditës së dasmës, shtypja e grurit e këtë diun. Ose të dasmatoske, faktikisht. Po, shife, struga me rrëthin është shumë karakteristike. Se aty, jo vetëm që kultivohen, po aty edhe gërshetohen kultura, toske dhe gege. Ashtu të kryqë. Po, është dhe jo rastisht i madhi paradisi, thotë, drini plak mes për mes e Shqipërisë. Dhe më thonë, pe aty e ka nisur. Po, po, e quan mesin e Shqipërisë. Po, po. Drini. Përveç kësaj, për shumë, Shoqëria Drita Mirte regullisht pjesë në revijat e veshjes kombëtare. E kjo më ka bërë përshtypje mua në vitin 2000, kur bëm reportajin, që fitoi Shoqëria Drita nga Livadhia, kostumet binin shumë në sy, dhe me sa di unë keni marrë çmim të parë. Ka qenë diku viti 2000. Po, ashtu ka qenë. Dhe ajo që bënte përshtypje, veshjet dallonin nga të gjithë shoqëritë e tjera. Po. Dhe ato veshje bëheshin special për shoqërinë apo nga i nxirrnin nga sanduqet e familjeve? Ato kostume, se me shoqërinë në vitet 92, 93, 94, 95, në shoqërinë Drita ka punuar i madhi Panajot Kanaqi, artisti popullit. A, ka ardhë. Dhe, jo, e kemi marrë, dhe në repertuarin e Dritës, a i vendoj 7 valle, koreografie e përkryer më artisti popullit të të. Por, dhe me ato valle kemi shkuar pastaj, jo vetëm që morën vend të parë këtu. Mos ka vazhdu më vonë edhe Recep Çeliku të punoj me ju. Po, edhe për 96-97. Sepse e pisha i kishë përpunuar atere. Po. Ama ato valle pastaj homazh për profesor Panajotin e vendoi, edhe një valle tjetër. Po, ato valle të profesor... Po, jo rastësisht, sepse ata janë mjeshtrat baletit. Plus ka mbaru në Balshoj Teatr, ku ka mbaruar. Po, ne atë kishim një... Në të në baza është profesioniste? Po, i vendoi është qatë 8 valle që akoma... Valle në Shqiponjës. Valle Shqiponjës, folie Shqiponjës, valja... Kishtë edhe valle humoristike, valle e tropojës, qau busqes, mos rishtrire. Bënit provat të regull ta, profesor? Kohes fundit, sikur është ndaluar, është ndaluar... Klas në ato vite? Në ato, po, regullisht. Sa e një avë, si e kishit? Gati gjdo të shtune të djele po, po dhe kur... Njërzit vinin thjesht vullnetar? Vullnetar. Zdo gje ishte me, dhe më thonë, kështu me amatorizëm, me vullnetarishtë, pa pages. Sa zgjati, se fatë kësisht se egzistonë ma? Në fakt, ajo zgjati për shumë nga vitet 90, kur e ripërtrim përsëri. Jo, flasë që kur ka filluar në 69? Në 69, në derin të edhe të njëshin edhe unë byllë. Në vitet 90, dhe më thonë, morëm përsëri nismën për ta rinjallur dhe rinjallëm, në fakt tani me një garnitur të re dhe përshemull aty nuk mund përmendur kontributin e jashtëzakonshëm të rive tash generatës, disa generata kanë kaluar, dhe më thonë, dhe u arritën përshemull valtartë si Arber Loga, si përpunon të më shumë me grupin e valëve Zinula Ziba, sa ishte në koreografi, po mos lëpa përmendur aty, sidomos udhëcin artistikë, profesor Zulqifli Zibën, Inam Zibën, po ashtu mbësi fizharmonikë. Zibalarët e kanë marë në dorë. Po, në fakt, gjysma e fshatit, por kryesoria të gjithë, dhe më thonë, kush më shumë, kush më pak, por atërë kishte dhe mundësi edhe të përzgjedhish, kurse tani është për të ardhur keqë, se migrimi për e bënd të vetën,
nuk kemi nxënës në përshkolla, do të thonë numri i nxënësve po ka ndërprer komplet aktivitetin shoqëria po, drita. Po, këto 2-3 vite është pak nuk ekziston gati. Nuk ekziston sepse amatorizmi i ka ato, pa para, pa mjete financiare nuk mund t'i stimulosh në fakt. Prej këtë diçka shumë të dhimshme, zvogëluar numri nxënësve në përshkolla. Numri nxënësve ka rënë në mënyrë, si të them, në vitin e parë të dytë, me gishtit e dy duarve, 10 nxënës, 8 nxënës. Në fillore? Po, në fillore. Për cilat fshatra e ke fjallën konkret? Për fshatin Livadhije ka vetëm, për Livadhije. Ka nikur njerëzit? Po, por edhe në fshatin Dologosht nuk është më mirë. Në më thëmë për derisa në vitet 70, se ishte si shkollë qendrore, shkolla e Dologoshtit, që juve... Veleshta ka mbetur fshati madhë. Veleshta ka mbetur, po edhe atje ndihet, dhe më shumë nga 3-4, kështu nga 7-8 nxënës i kanë në vit parë, dhe më thëmë një klasë, vetëm për t'i ruajtur ato vendit e punës, dhe më thëmë se s'ka, ikën. Sa e dhimshme. Edhe ikin për çdo ditë, ikin për çdo ditë, ikin. Ju vazhdoni, ju jeni profesor, doktor, historian i njohur. Po, unë. Jeni marrë shumë me historinë e Skënderbeut. Po. Keni thënë gjëra të pak të nunë nuk i kam ditur, për luftrat e Skënderbeut këte ja. Po. Sepse ka qenë e cunguar historia e Skënderbeut nga ideologji tona dhe ande nga Shqipëria. Po. Dhe në Livadhi, ku ka luftuar, e kemi raur njërë të temë në emisionet tonat kulturës event. Dhe me gjitha të e që më bëmë për shqypja është që ju një profesor doktor në për universitetet që u apën, në të gjithë këtë revolucion arsimor që ndodhi më apjen, vazhdojnë i tjetoni në Livadhi. Po, po tani, si tha, mundësit kanë qenë për të... për të vendosur në pasi nga vitit 2004 jam profesor i rregull në Universitetin e Tetovës, por sikur më flenë shpirti më mirë në fshat atje, pasi edhe nuk është largës rrugës, një 8-9 kilometra, dhe është ambienti, është i pastër, është më... Tjetër është në qytet, tjetër është në fshat, por... Neve aty jemi... Familia jua i vazhdojnë këtu shkollimin apo janë larguar? Jo, aty janë, aty janë... Sa tini ju së guzojnë tikin, besoj? Po, të sënë... Ja, vajzën e kam e magistraturë, magistre e shkencëve psikologike, rinë shpi, se... Si ta mbajsh? Së në themë, mos rri. Unë i themë rri, po, thotë, urdhro, rrugë zidhje. Dhe më thonë, është e dhimshme, kërë së mundë është indimojshë. Dhe kjo është fenomen në shumë njerës e tjetë. Ose nusën e ka me fakultet, po ashtu, rri pa punë, s'ka punë, para qitet në endë të shtu, s'ka t'i bëjshë. Por, si thunë, shpresa vdes e fundit. Dhe nuk është mbyllur vetëm shoqëria kulturore, o me sa kuptoj, po mbyllen dhe shkollat. Po, të njëtin fatë kanë edhe shoqërit tjera, për shumë dhe që Shëqëria Migjeni, po ashtu Shëqëri Qyvetare, Strugës, po ashtu, në më thonë, dhe festivali si kur s'po bëhet më këngja, ose unë jam shkëput nga e pjesa e kulturës? Jo, më bëhet, për tani, sigur, nuk e ka të karakterin, shpirtin nga ruës, si për para që pënjim gara, se cila shëqëri dhe... Shumë dinjitos ishte. Konkuronjim, për shumë, Drita e Livadhis konkuron të me Ive Palekuqen e Shkupit, ose me Emi Durakun e Shkupit, ose me Gjeladin Zeqirin e Tetovës, ose me Besen e Gostivarit, e kështu, me Bajram Shabarin e Kumanomës, bënjëm gara një shëqëri fshati, bënd të garë me Metropol të zëmëse, Metropol është për ne Shkupi. Por, në faktë, përsëri dhe të rikëthejemi atje se fidanishtja ishte në shkollë. Dhe më thonë, atje pregatiteshin edhe ne i merë një përsëri në fshatë atje. Që të ambyllim me këtë shkakun e bisedës tonë që është pikërish kjo pjesë arkivore. Nga këto vajzat që ju patë dhe që imbarni të gjitha amant,
edhe si bashkë në nxënëse, po edhe si profesor më vonë, i keni pas në gjimnas. Po. Është në njëra që u bë këngëtare, që u bë artiste, apo e njohur, qoftë edhe si pjesëmarrëse në këto aktivitete? Jo, nuk... Se cila pastaj mori rrugën... Ja, për shembull, ajo e para, këngëtarja e pare, Dibe Loga, që këndoj këngën e pare. Ajo është jeton familjarisht në Zvicër. Kurse, ajo e Merita Reqe, e dyta që këndoj këngën, ajo është e martuar në një fshat në Ladurisht, po jeton edhe në Struk kanë shtëpi, dhe në fakt, fatmirësisht që i kam pasur edhe nxënës dhe në gjimnaz, dhe kështu që i njoh edhe tash bile takohemi shpeshherë. Ajo tjetra që këndoj, Adishaja, me Meriten, Adisha Dervishi, atë kam të familjes, por në fakt ne jemi një fshat i vogël për kohën, por dhe kemi afërsi për shumë kështu. Ama në gëzimet familjare, në këto sigurisht këndojnë. Po, tjetër. Edhe tani që janë gra, besoj. Bile... Nëse na shojnë i përshëndesin. Nëse ka mundësi për shumë sot, është interesant që atë garnitur, për shumë, është e pa mundur me i pasur të gjithë, po pjesën ndërmuset e tyre, atë me mandolin, dhe më thënë, udhecin artistik, në atë mirë beqirin, që nëse na ndjek dhe ta përshëndesim shtu. Po, gjithi përshëndesim, dhe iftojmë në studio, Ledvin, se unë kam biseduar, pasi e pashë dhe bisedove me të, ta unë, ta nuk e pashë, ta deri në fund, ta se, jo, për momentin. Mirë do kishë bërë. Po, datë një liber, qëfar... Aty është një liber kushtuar fshatit, Livadhia e Strugës, Vatër e Arsimit, Kulturës dhe Artit. Dhe më thonë, në vitet, në 2008 në kam botuar, por... Për bidet edhe kjo pjesë. Po, po, është aty ka, edhe për Shëshërin Drita ka, edhe për shkollën si Vatër, Arsimore, ka edhe një historik shkurtër të fshatit, me toponimie, me të gjitha, ato për një, ka rritët, ka për shumull dasma strugane, për shumull, ose dasma e fshatit, si bëhet dasma e kështë më rratë. Në më thënë, ka edhe për mërgimin, në më thënë, si plagë pashërushme. Certifikuam faktikisht këtë pjesë arkivore, ju vum emra dhe mbi emra njerëzve që dolen atje, përveç që keni bërë dhe në liber se ju jeni një historian i njohur në Maqedoni. Besoj që në fakt janë të papërshkrueshme, emocionet janë... E pas që u emocionuat. Jo, është dhe një gjë që për momentin është një temë, si të thuash, nga e kaluara, kaq. Po. Por koha i rritë vlerën, kjo është. Ashtë më tepër kërë flasim për një harë kohorë prej 25 vjetë, 50 vjetë... Gjysëm shekulli. Gjysëm shekulli edhe... një pjesë bukur e mirë. Ati desha të përfundoj me këta. Do t'ishte mirë, përshemë, nëse ka mundësi që një, përshemë, të bëhet një takim rasti i atyre, përshemë, që kanë qenë fëmi, në atë para 25 vjetësh, edhe tani me... Për dhe të organizojnë, neve vim. Edhe të... Ajt, mere, profesor, përsi për, neve besoju përgjigjemi me kamerë. Për ato... Ajo është puna jonë. Për ato këngëtarët garantoj edhe valtarët, dhe më thonë që edhe për këta me instrumentët... Dhe ishte gjë e mrekullueshme, ide e shkëlqyer. Po, që të edhe njërë të... Kënaqësi do vinim t'ju xhironim. Po, shpresa vdes e fundit, shpresojmë që dhe të... Jo, mos e le, s'është e parishme. Jo, realizohet ajo, për t'ashtë ndë një është... Ato që ke në Livadhim, bledh, na tregon, ne vim me kamerë dhe pastaj bëjmë... Krahasimet. Ta kemi parasysh këta. Pa dyshim. Faleminderit që ishit në studio. Ju uroj gjithë të mirat. Faleminderit. Shëndet, rishihemi përsëri, sepse ju vazhdoni të jeni në aktivitet si historian edhe për shumë temat të tjera kulturës tonë kombëtare. Faleminderit. Teleshikues të nderuar, ka që ishte për sot emisioni i arkiv. Rishihemi javën e ardhshme në të njëjtën orë. Pra, premiera do të jetë të premte në orën 19:10. Ritransmetimi emisionit do tjetë, si gjithmonë, çdo të shtunë në orën 13:30. Miru pafshi.